ka nisur hetimet për trajtimin e migrantëve në qendrën e pritjes në ishullin e Lampedusës. Mediat italiane kanë publikuar pamje të cilat tregojnë trajtimin e migrantëve në qendrën e pritjes. Ata detyroheshin të zhvisheshin lakurish në sy të shumë personave në temperaturat e ulta të dimrit dhe një personi spërkaste me dezinfektues. Refugjati sirian, i cili është edhe personi që bëri videon, tha se emigrantët po trajtohen si kafsh. Sipas tij, çfarë ndodh është pjesë e përpjekjes për të luftuar sëmundjet e lëkurës apo zgjebën. Burrat ashtu dhe gratë duhet i nënshtrohen këtij dezinfektimi çdo ditë. Menjëherë ka reaguar kryebashkiakja e Lampedusës, Gjuzi Nikolini, e cila tha se video e tregon qendrën të shndërruar në një kamp për qëndrimi dhe e gjithë Italia duhet të turprohet. Kryetaria e Parlamentit Laura Boldrini tha se trajtimi ndaj emigrantëve nuk është i denjë për një vend të civilizuar. Në këtë kamp janë vendosur emigrantë nga Afrika dhe Lindja Mesme, të cilët përshkojnë me barkë detin për të mbërritur në Itali. Fluksi i emigrantëve që përpiqen të mbërrin në Bashkimin Evropian është shtuar pas luftës civile në Siri, trazirave në Egjipt dhe vendeve të tjera arabe apo të Afrikës.